Përshëndetje, jemi sërish së bashku. Ky është edicioni parë informativ i lajmeve për ditën e sot me ajo orës 8 me njerë ju njohë me zhvillimet më të rëndësishme deri në këto moment. Kryeministri i vendit Edi Rama ka shkarkuar Bledi Çuçi nga posti ministri të brendshëm dhe në vend të tij do të emërohet Auland Balla, i cili aktualisht mban postin e kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Vetë Çuçi tha se ishte nder shërbimi në 2 vite gjysëm si ministër. Deputeti i Partisë Socialiste Rahman Raja ka dhënë dorëheqjen pas dhunës së fisit Rahja për Guroren. Ai thotë se ndihet i turpëruar nga fëmia e tij që i tregoi se ka dështuar si prind dhe i bën thirrje që të dorëzohet para drejtësisë. E gjithë trupa drejtuese e komisariatit të Krujës do të shkarkohet dhe rendin dhe sigurinë në këtë territor do ta marrë Tonin Vocaj, drejtori i policisë së Tiranës, që aktualisht po ndjek edhe hetimet për dhunën e Rahjave për Gurore në Borizan. Publikimi i videos së dhunës së Rahjave ndaj kushërive Maja ka hapur një nga skandalet më të mëdha. Report televizion udhtoi në Borizan, aty ku banorët jetojnë mes tmerrit për shëmbjen e shtëpive nga shpërthimet në Gurore dhe pamundësisë për të gjetur një zgjidhje. Shkëmbim zjarri mes dy grupeve në Shkodër ka pasur mbrëmjen e djeshme në lagjen Xhabie nga një makinë shqelluar me armë në drejtim të një makine tjetër. Në spital nuk është paraqitur askush i plagosur. Përmes një plani të bashkisë dhe të policisë në rrugët e Tiranës, besohet se do të ketë gjithnjëherë më pak fëmijë duke lypur apo duke u shfrytzuar nga të tjerët. Megjithatë, vetëm në 6 muaj zyrtarisht u evidentuan se 115 fëmijë përfunduan në rrugë. 12 ndeshje finale mes 4 ekipeve të rënditura të parat pas 36 javëve kampionat do të përcaktojnë kampionatin e Shqipërisë në futboll, duke filluar nga sezoni i ardhshëm. Format i ri është vendosur në Federatën Shqiptare të Futbollit dhe u konfirmua tashmë në një kampionat me 10 ekipe.